Pjesa e parë dashurmi që mbyll me një zë madhështor të muzikës shqiptare, më sa e njohim ne muzikën, po nuk e njohim pak. Sa e mirë që. Madhe, thotë dhe peshorja çdo mëngjes mua. Jo, sa jo, e madhe jo. Këngëtare e madhe në të gjitha aspektet. Kthehemi aty ku na dhëm. Çojmë mirë tabelën e klasifikimit dhe dy javë që mbesin në superiore sepse nuk ka mbaruar çdo gjë. Kemi një situatë të tillë ku Skënderbeu 72, Kuksi 62, Luftëtari 53, Laçi 50. Këtu ndahet mos gaboj zona UEFA, do të thënë skuadrat tona që luajnë në Europa League, duke pritur edhe rezultatet dy javë të fundit. E 2-3-4 po. Po pra deri ke 4, ta pastaj. Partizani 50, Flamurtari 45, Kamza 43, Teuta 43, Vllaznia 38. Çka do të thotë që një pik. Do të thënë duhet Kamza dhe Teuta të lënë pik. Gjatë tyre dy javë, dhe ja ku janë deshjet e ardhshme, janë. Shumë pikë. Të lënë gjitha, Të lënë gjitha. Ja ku jemi Flamurtari Partizani, Vllaznia Kuksi, Luftëtari Skënderbeu, Teuta Lushnja, çka duket e vështirë pak të në letër, Kamza Laçi, këtu si dihet se Laçi është një rival i vështirë. Po, po. Duket sikur Teuta është pak më favorizuar të paktën. Këtu kemi Laçi Teuta, Lushnja Luftëtari, Skënderbeu Vllaznia, Kuksi, Flamurtari, Partizani Kamza. Edhe kjo ndeshje e vështirë për Kamzën. Me pak fjalë, Vllaznia duhet të fitojë të dy ndeshjet e veta dhe Kamza të humbi të dyja ose Teuta, por Kamza e ka më pak të favorizuar. Pra, do të themi që kampionati është i hapur dhe ta shohim deri në fundit se nuk i dihet çfarë ndodh. Në këtë kushte, zoti Nure, ne kemi qenë sot me Endi Kufër në Shkodër, kemi paraqitur një kronik sepse në qytet përjetohet shumë kjo situatë jo e këndshme. Një kronik me Endi Tufën për atë që përjetohet, ky është bloku i parë, Vox Populi, njerëzit se si mendojnë për këtë situatë të Vllaznisë, vetë tifozët. Pastaj këtu me diskutime. Kjo gjë që në ka nëllë ne, si Shkodër Losja, është një gjë shumë e rëndë. Vllaznia është shpirti i gjithë tifozëve shkodronë. Kjo është një turp i madh që Vllaznia me dalë në kategorinë parë. Që Vllaznia ka qitë kuadra, ka qitë futbolista, që këta futbolista të kënë nëhenë më të malë që të farë të farinit manë. 15 kam kënë për shtari tyne, 15 i kam nëjë gati, që se ka dikë baba pasra me Meftarqela, Shkodra ka maru për futbol. Meftarqela ka kënë baba i fukarave, i ka baba futbolin Shkodra në kënë dole dhe kampion. Ta ka dikë Meftarqela, ka dikë Shkodra, ka dikë Vllaznia. Mu diskutu ku Shkodra. Dhenem. Mu gjumi nësë ka marë mërëm, ta thëmë me në shmeri, gjumi nësë ka marë mërëm. Gjumi nësë. Jam 72 vjeqë, zi ma mirë më svekenë. Ka që jam prej shumë. Ajë sa ka futbolista Vllaznia, Shkodra, ajë s'ka banor ato ekipe që janë në kampion ose janë superiore. Futbolli është pjesë e fesë, është një fenë vedi. Për Shkodrën. Aja, ishte të dalë për i kategorijet, ishte mush komplet tribuna, sa që ishin spektator me Kamzën, aja sa jo spektator në gjitha stadiume tjera, të dhe shkon Shkodra deri në kategori tjetër. Atër, mirë po, këta punë nuk janë thjesht prej futbolit, po janë prej politikave që nisjen në gjitha sektor. Ashtu që të në drejtimit. Një shtu si Elbasani, shka i kja punë. Edhe në Elbasani, u po stadiumi, se shëhmo kategorinë e barë. E dishin shumë mirë që kja punë do të ndodhin. Dhe ka vit, ka muaj që flitet që Shkodra do të dalin. Po imagjinoj, fillon kampionati dhe merret vesh që është pa fillu neshin që do të dalin Vllaznia ose do të dalë Tirana ose tjetër ose tjetër. Është një vetvrasje. Vetvrasje më është. Po që këtë dojnë, ake oshqim i Shkodranëve. Pasion futbol i Shkodranë. Na kena furnizuar Shqipnin me element. U të pepsi pep e kam besimin, dhe më tonë, kotë e kam besimin, dhe më tonë, deri në fund. Që janë edhe dy takime janë. Nuk e di e mund nëllë një më gëllë e papambe, që ose bahet. I shale në fëjzoj mojnë, një këtë neshe me Kuksin, e mund nëllë me Laçin, e kallë me Partizanin. Ti të eshte se të në neshe të ulanë ndje, se vetëm me në hëllë në e poshtë. Këtë e dinë edhe federata. Po më vjen keq, Vllaznia nuk e këta kupe më në këtë vend. Pra, i shalë dhe në madhi zat në një mënë. A e ke pa një shumë kjo? E kam pa, shumë dukt. Me lanë, që fushën, me lanë mërojtë në kretë, e për me ikësur, për me bagëll, nuk është.
me ardhë, për më sulmit aty partizanit, me i fjë direkt, e me bërë gëllë të vlasnia a gjëna për të malë, zërë. Nuk bëhatë kësho, nuk më kam dëri ma, falim nesë për jësë. Për Shkodrën, a ditë zjetë, a ma zi se tërmeti i shtafë e nësë. Kënë e thonë se këj trajnjer nuk banë mërzët një, ne këna futbolistat një. Bënë e më një trajnjer një futbolist, bënë e më Shkodrën, shkënë e mërë mu, lëtar që dikur të vlasnia s'kanë lujt asë në kërën e ma. Me gjyti të më kërën nuk i kanë lanë ma. Se për me shajnë në moshës, në takon. Por unë i kom thonë aty ka kënë, kanë kënë shumë njerëz aty në tribunë, të aja. E kënë mërë këtë tre njerë se zbanë mërë zëtë një, e kënë mërë, jo banë, e dim na. Po vese dim e thonë dje ishte dita mua se e jo na, 11 sportista në fushë si me kënë 11 kofoma. Ju kujtoni se mund të thonë të hatë mërë se kalën, nuk kalën këllëj. Se sot Shkodra është nëzi të adinë tonë Shqipnia, e tonë buë të mërë, futbolë shqiptarë nëzi. Unë nuk mund të qysh atëherë krye tifos ose tifos, po jam pjesë mërës në të në neshet qysh 72-shin që ka marrë kupën e Vllaznia me Kavajën, që ka bosh Zanë Ragomi 7 penalti. Kja është një historie vjetër Shkodrës, ashtë e fjala urtë popullore që kanë thonë, kanë rënë malet, janë që u halet. Tërmetin dhe këta. Kronika më rrinë se kjo, ai tërmeti është edhe në ndëzim. Ne imi të vegjel, po i mbajmë mund se si prindë të tani gënë gjithë për ndërtu Shkodrën. Dhe edhe këtë tërmeti tjetë. Me solidaritet madhe për 5-6 muaj ngritën gjithë shpjede. Edhe këtë tërmeti fundit, ka rënë madhe, tha, janë që u halet. Edhe këtë tërmeti është. Një koment. Emocionuse. E kje që është emocionuse është, po duhet ishe, do më thënë, duhet ishe emocion për se cili, nuk është të pjesë e Shkodrës, do më thënë, neve kemi umbër, do më thënë, vëgjësimin sportiv, sepse më kujtohet, kam pas një biset njerë me Edër Vishin në Spajnë, dhe më ka thënë që nuk e imaginojt do, do më thënë, në cilin dhënë tjetër të Evropës, që mund ngjitet kolona vertebrale e sportit. Në imaginori që fa ndodhë në Spanjë, ose një kamenat tjetër, si kur të binë kategori njëra mbas tjetës, Reali, Barcelona, Atletico, gjithë ekipet kërësore, ose vim afrë në Macedoni, në Serbi, në Itali. Kjo që këmë ndodhë këne, do më thëmë, nuk është fare rasore. Kjo është, e keqa është qështja e sistemit, është konceptu shumë nga bimë. Do më thëmë, ti e ke marrë Vllaznin e ke përdorë, Vllaznia ka hallet e veta, është vërtet ajo që thotë ai për Miftar Çelën, mua shumë herë më kujtohet, sepse Vllaznia e Miftar Çelës është Vllazni e fortë në fushë, po që dhe e fortë nga ana tjetër. Edhe këtu jemi mësu gjithmonë që dele dul bari, dhe bari të fort. Dhe ne kemi parë që dhe federata si politikë të ka glorifikuar. Ajo mban afër ekipet që presidenti madh, më tepër ka frikë nga presidenti e klubes, sësa ka respekt. Nuk është çështje mirënjohje, dhe kur vdes mirënjohja futboll, them që ka vdekur vetë futbolli. Kjo që ndodhë me Vllaznin, të regon që neve kemi vdekur, dhe më thëmë, sportivisht. Jo, është prejur parë se të ndryshë, është prejur dhe Sinani dhe Edi Martini, do doja t'i dëgjonin bashkarisht ata, sepse është bukur se si dhe nga këndvështrimi një futbolisti, shpëlloj së Shkodrës, por jetohet kjo që po ndodhë me Vllaznin. Ti ndjekim dhe këto dy intervjisat me Sinanin dhe me Edi Martini. Me ardhjen e bashkis, ndoj para 6 vete, më nëj erdhe një frymë e re. Frymë e re i thonëshin, sepse ishte frymë shumë e vjetrume. Normalisht Vllaznia u bë dashje pa dashje, u bë vegël ndurt politikës. Dhe duke kanë e tjilë atëherë, normalisht që rezultatet, sepse në isha edhe komendet e atyne që doshin me kandidu, ishin kandidat për kryetar bashkijet, si zonja Voltana, apo edhe bashkëdari, këti që ishin dy konkurrentin një me tjetërin, njëra thote nga njëna kratë që të ta bëj Vllaznin kështu, nga krahu tjetër u thote që të ta bëj Vllaznin kështu, dhe më thonë, ishte Vllaznia u bëhë si një plashk në durët politikës, dhe normalisht fundin kësaj punë dhe ju dite pasë. Ku shkosha në stadium, u frëmëzosha, shifësha gjitha të futbolistat mlaj, duke fillu me Bardhjerën, Nishtën Zmijanin, Zanë Ragomin, Fejt Ragomin, mas me tha Isak Pashajn, njerën Shpuza, Dedjen, Bushatin, Vlezën Grua. Ishte një brez ku Ferit Borshin, shumë e shumë tjerë, mas të harajnë një që të divin keqë me gjitha dhe kërkaj falje. Unë u frimzosha,
kisha objektiv vetit të ngjasoj Luan Vokatan ose Roland Luçit, kisha objektiv vetit të ngjasosh aty në Fasli Fages, Lulbërshenit, më dhe normalisht shkosha në stadion dhe u frymëzosha me të lutërit, me modën e të lutërit të tyne. Edhe thosha nesër do bëhem si ai ose nesër do bëhem si ai. Kurse ky brez që po rritet, thash nuk di se ç'a mund të them djalit nesër të ngjasojnë këtij apo atij të lut. Deri të shtunën të paktën që është ndeshja po ar merrim me shpresën dhe dëshirën e madhe që të nollin mos të fitojnë Kamza kundër Laçit. Unë kam qenë trajnerët e Laçit, duke njoftë dhe karakterin atij qytet, duke njoftë karakterin dhe grindet e presidentit tyne, por edhe objektivin që ata kanë. Normalisht shpresoj dhe besoj që ishalla dalin me faqet bardha dhe që na zbardhin faqen edhe ne. Dhe është një gjë pipik me të njëshme për gjithë një situatë që është shumë e vështirë më përballu, sidomos për ata që vedojnë sportin dhe ata tifozë që kanë mush stadiumin gjithmonë me vite, janë mësu gjithmonë me po një ekip në vendet e para dhe jo në këtë situatë. Normal, pa shkosh dhe dojtë që për 100 vjetore ekipit tjetë një kategori ma poshtë, është një situatë që kur një s'ke vitë të mdretën, asë kush edhe unë i pare dhe gjithë tjerë, asë një nuk e ka menu që do të shkojnë në këtë pikë ekipi. Situatë është një aftë vështirë, dhe gjithë njerëzit ba me një dhe me ba më abet dhe me diskutu, gjithë diskutojnë për futbolin, gjithë kalonë gjithë problem vetën, gjithë problem halë nga më të nëshme që ka atë qytete, por gjithë janë shumë nëshme të futbolin. Mi këtyre studio, Jupi, të lutem. Duke, sepse tani i tham pak shumë ato sensacionet e gjithët si nga lërë. Por ka një, do thëmë, se po me ndoja, sepse futbol i vazhdojnë gjithmonë, do thëmë. Vlaznia nuk e di si do shkoj në basë e historisë, sepse nuk është se karën matematikisht, po në basë edhe mund bjeri, po themi, në katorit parë. Por po me ndoja që Vlaznia mund bëhet një nga modeli më sukseshme, po themi, duhet ishe bërë, në fakt, duhet ishe bërë. Dhe sepse është një trev që i prodhon shumë lojtarë. Në kjo se në gjithë vëndet e tjera, kemi shumë, ose me Kuksi, kujdu se qfarë, Laçi, përmëndim, Skënderbeu ka filluar tani të ndjeri, ka ndjeri mërë para, ka filluar të ndjeri, po ka disa skuadra që janë skuadra sukseshme, por nuk kanë lojtarë, po sepse nuk kanë prodhim vëndës, përko Vllaznia i ka, pra ka fidanishën e saj. Kështë para duke që në Vllaznia? Dhe ka shumë vite, e kam përmëndur këtu shumë shpesh, që Vllaznia do të që bërë një model suksesi për gjithë futbolin shqiptarë, sepse ka se ku ta marri, por problemet aty janë shumë të mëdha brenda. Mos harrojmë që trajneri aktual i Vllaznis ose trajneri dorëheq po themi, është sulmuar me thik. Ka disa lojtarë të rinj, të cilët pretendonin të ishin atje. Ka shumë probleme ambienti i brendshëm i Vllaznis. Vllaznia, do të thonë, të gjesh shkakun e rënës i Vllaznis është shumë e vështirë, sepse un kam diskutuar shpesh, ore. Kam diskutuar me njerëz atje brenda, ore. Vllaznia nuk ka nevojë fare të marrë lojtarë. Vllaznia me lojtarë që ka atje brenda, me 2-3 përfaqësime, po themi me lojtarë të akademisë që ka, sepse kujdes lojtarët e rinj duhen promovuar dhe duhen futur në momentet dur dhe pra jo për të djegur, po për të formuar dhe për të rritur siç duhet. Por dhe njerëz janë të brenda thonë jo, në Shkodër është bërë ambienti shumë i vështirë. Pra atje duhet të krijohet një ambient i qetë, duhet të krijohet një ambient i mirë, po themi, edhe në kushtet që janë dhe në kushtet që do vinë, duhet të krijohet, po themi, një aksioner majoritar me bashkinë brenda sepse atë, do të thonë, ajo ato vlera, po themi, dhe atë që përfaqëson brendi Vllaznis nuk mund ta ketë një privat i vetëm, pra gjithmonë, po themi do të ngelet një pron publike, po themi, dhe në aksionet e Vllaznis, pra ky do jetë modeli më i suksesshëm, por me një aksion majoritar, po themi, një privat, të krijojë një model suksesi në cilin ajo treve të vazhdojë të prodhojë futbollist, të po për vete, të eksportojë për futbollin shqiptar, po edhe jashtë. Dhe nuk do jetë një dramë dhe tragjedi e madhe. Por këtë që po ndodh Vllaznis, duhet të dinë dhe duhet të bëhet një reflektim shumë i madh brenda dhe të ambientit vet. Duhet të analizojmë se edhe një vit kalon shpejt, do të thjesht do një analizë në rast të tillë dhe shumë e gjerë. Okej. Ecim përpara, kishë një gjë do të mëre? Jo. Se në rast se kemi një moment negativ për Vllaznin, çështja është ajo që thotë Redi, është krejt normale, sepse në qoftë se ti je një kampionat ku janë 10 ekipe, dhe ti përpiqesh me anë të financave ose të me një skeme, po thonë futbolli ose me trajnerin për cilin kam rezerva për sjelljen e tij me dorëheqjen. Do i kthem më vonë nëse do të ketë kohë, por në qoftë se të tjerët investojnë tek hilet e sistemit, ti nuk mund të përballesh me to, me vlerat e fidanishtes, me vlerat e traditës, sepse situata në Shkodër aktualisht
Jo vetëm ato të, që dhanë në intervista, por natyrisht dy, një është nga ato ish futbollistët Sinani është kolegi imi në antar i Këshillit Bashkiak dhe kemi diskutuar shpesh për situatën, por ama është një situatë shumë e shëmtuar. Është një situatë shumë e shëmtuar. Po më nuk është se zgjidhet duke ndryshuar sistemin. Zoti Nuri, ne nuk sistemi është i brendshëm, nuk promovojmë hilet e sistemit, domethënë cilja gjë madhe janë hilet. Po kjo hiqet, kjo hiqet nëpërmjet kundërvënia. Kundërvënia është privatizimi i ekipit. Okej. Kundërvënia kjo është privatizimi i ekipit. Okej. Ose partiteti publik privat, si sa më thonë. Zoti Nuri, sepse domethënë kemi hadhe. Po. Kemi edhe ditë bukura, domethënë ka ditë qija, rasti vllazis, po ka edhe ditë lumtura. Po natyrisht po. Rasti Gjirokastër që kapi Europën. Tani ai ka ardhur nga ana e anës. Tani mos gënjej se je me shtëpi Tiranë. Shtëpinë prindërve në Elbasan? Jo. I ke marrë ata në Tiranë? Jo, po ata në Tiranë kanë qenë. Në Tiranë gjithmonë? Po vënë atë në Tiranë. Do të mos ta bëjmë sikur bën një jetë vuajtur ti nga Elbasani, ikën Gjirokastër, luna ti shkon në shtëpi çon. Çon trasta me ushqime. Po. Tani meritën e Hasan Ligës që ndryshimi skuadrës tuaj. E kemi ftuar gjithmonë Hasanin, po këtu gjeografia na ngasmon. Sepse jam larg po Gjirokastër, ti që këtu rreth do vitë apo. Ja, ka edhe çik më mirë ata TVSH se ke pranë se. Tani, dhe kapi Europën Gjirokastër. Dhe çfarë si po ecën, domethënë këto dy javë që kanë mbetur. Jo, kemi ecë shumë mirë, ne kemi treguar gjatë këtyre javëve nga kampionati. Europa nuk është se kemi sigur matematikisht, sepse 3 pikë larg kundërshtarëve jemi, por besoj që këto dy ndeshje do marrë maksimumin dhe do e konkretizojmë objektivin ton. Sepse kemi bërë një vit fantastik. Je i dëmtuar ti si e personalizoj në gjendje të ashtu apo keq? Jo, i dëmtuar. Nuk mund të themi dëmtuar sepse akoma nuk kemi bërë në rezonancë në gjë diçka, po isha lodhur nga udhimi dhe u futa, nuk do të isha futur, po futa. Edhe këto dy ndeshje tjera je gati. Ndyshim, shohim. Ndyshim është. Po. Si po punon Hasani me si ka ndryshuar Hasani me të vërtet skuadrën gjatë kësaj kohe që është ai atje? Çfarë ka si ndryshe? Pa e poshtë dhe punën e trajnerëve të parshëm, më që nga normalisht. Jugoslavi vitin e kaluar, që në edhe me trajneri. Dhe të profesori nuk është se kur e mori kishin një ecuri pozitive, sepse kishte humbje, mori diçka tre humbje rresht, më duket. Por erdhi na, nuk ai ka thënë fillimin e vet, që nuk ka marrë thumë shkopi magjik, ose të ndryshoj direkt e objektivat, por unë kam besim të ju, në basë të rëve që keni të reguar, jeni një grupin e tarë talentuar dhe jeni të të përtesu për para. Dhe ajo, frima pozitive që futi grupin dhe a bëri mirë dhe vazhduan pas të të menjë në fitar. Se tani është ora 12 natë dhe njerëzit janë kështu se është fundeni. Pyet një tifoze në mënyrë çik private, ore sa e ka rrogën kjo atje? Ku? Gjurë në Kandërleti. Dhe e thotë emrin dhe mbjemi në e, po e keni në box. Thëmë drejtën, nuk është se e kam pa fare kontratën që kam firmos, fjesht me zje kam pita firmos dhe... E rëndishme është luash futbol dhe pas taj pak rëndësika për moshin që. Normalisht. E më gëzim. Po gëzimi që s'firmos asë që po si lepëzoj me syze. Ka zako? Ato gërmat e vogle e ka shumë bezdi. Da i ka e që gëzim. A i në një aksion rejti 7 vetas për në arena këtu e të një. E, Manush, nga që i ka lepëzuar me ka që mëtësi gëzimi kontratat kanë gjelur të procesi, se këj i ku të Anderlekti, shë një. Unë kam frikë se mos marrin gjëra. Aba, zaj, kur marrin vesh kontratat tona, do e lejmë me vrap futbolin. Unë kam frikë se mos ikën dike UEFA. Se di? E di, do të përlajnë. Edhe unë si lexoj kontratat si Kristali. Aba, zaj, të bëjmë një dhurat dhe në ty, në ka linë zemër, goli plakut, për të dhurojmë ty, dedikim për ty goli plakut. Tari Kamsës. Redi një vishë, ky plako ka dalë nga Dinamo Redi, s'ka se si mos ti bëj kështu, s'ka se as bëj kështu gjë. Super, po ka bërë një gabim këtu te. Ka kështu gol spektakël për Redi. Fanela se ka marr karton të verdh. Edhe s'do luaj ndeshin tjetër, kështu. Po le ta vëjmë më burr, si çfarë ka bërë më burr. Si çfarë është çdo gjë e bukur lënë si ndeshkohet. Po, çfarë goli që është. Super gol. Shikoj me topin Redi, ndiejmë që këtu aksionin sepse ja, ja, pasoj. Si çfarë pasimi, po kjo më burr. Shumë bukur e pasimi ajo. Ama dhe Kamza, sa kesh do vitet bjetë dhe kjo Kamza, nuk di kush, o, zotë, më përqyrë gjithmonë. Kjo është vidi më i poshtër. Më ka përqyrë gjithmonë, zëpse është lojtarë i cili i bën veprim me shpejtësi, po thëmë ka lëvizje shumë të bukra, po thëmë të diagonalet vertikalisht, është teknikisht mirë me godi, pra është shumë i kompletuar, a i ka bërë shumë pak se shdo të bënte me FCT Cup, po thëmë në karierën e ti. Do Kamza është, me gjithë respektin për Kamza, kjo është një lojtarë i cili do të luante në klubet e para, po themi, sepse i ka është lojtar shumë i bukur për të parë, por është edhe efektiv, sepse jo vetëm i bukur për të parë. Shima, jemi gati? Gati. Ta lëmë atë fashionistit bëj vetëm një moviol. Hajde një moviol shpejt se pastaj kemi Shimën. Dy moviola ke. Në fakt, aq sa pa rëndësi janë këto raste, më mirë të vazhdoj Shima, se nuk është se ka. Atëre, lëmë kështu. Dy raste që janë pa koment. Tani keni pa demokraci më të madhe se kjo. Unë desha në fakt ta mërshat për moviole aty të basketbolit, se ka shumë për diskutu, po.
Ka ka gzimin aty? Gzimin që i ka parë deri në televizion. Basketbolli në një familje gzimi se Eminit. Jo, po se gzimi, jo gzimi i ka parë. Po pritet ti mos unë bë jam edhe arbitër basketbolli, se unë e njoh mirë basketbollin, kështu që prit. Po më pas doja ta pyesja shimën ja kështu live që po onzi toka kundjes. Po shfat për shimën dhe brezën vet që kalove në futboll, si në basketboll. Do ishte më keq situata. Po patjetër, po desha ta pyes shimën që si ka mund mendova që vetëm futboll pas ka kështu probleme me arbitrat, po pas keni edhe ju probleme? Jo, ka edhe te neve shumë. Madje te ne janë më të ashtu se te ne çdo 10 sekonda ke faull, kështu që dëgjoj tani këtu. Arbitrat e basketbollit për informacionin tënd personal arbitrojnë në nivele shumë më të larta se ju. Unë kam arbitrin kryesor të basketbollit e kam. Ju maksimumi ke kombini shkoni. Diku i gjitha. I kanë gjithë Europën. Edhe një herë, edhe një herë. Me që deshë replik po ta jap. Arbitrin kryesor Cicin unë kam mik një. E para punë se arbitri ndërkombëtar basketboll 1. Komunikoni me njëri pse ata kanë ecurim më të mirë. Dhe e dyta nuk kanë ecurim më të mirë sepse arbitrat shqiptar të futbollit, arbitrat edhe unë që jam këtu, kam arbitruar në nivel shumë të lartë, kam arbitruar me eliminatorët e botërorit, kështu që kë ka arbitruar ti? Po Irlandën e Trapatonit me ishut Faroe. Ishut Faroe kur do të bëjmë atë në ajo. O, fal, ke ti ka arbitruar Andorën? Tani merdi. Po Andorën, po nuk është informuar mirë. Shima, kalojmë direkt e basketbollit se nuk është informuar mirë për atë për Çiçin. Për Gentin. Pse? Po se Genti ka për shembull, më sa diun ka mbi 30 ndeshje vetëm këtë vit. Ndërkombëtar. Mirë, dakord, nuk ka shumë soi sepse shumë për një shqiptar, çfarë do të jetë ai basketi ndeshje më? Çfarë arbitru? Çfarë arbitru gjeti? Po ndeshjet e basketit nga Champions League, nëse nuk është si Champions League apo Champions League finale e basketbollit rëndësishëm europiane, kështu që ndeshjet e basketbollit bën në turne dhe ai mund të bëj 5 ndeshje në 1. Miles tash për informacion në sot do të jetë nisë është në Gjorgjin kampionat janë është play-off i kampionatit gjorgjian ndeshje ka shkuar pjesa te kanë mungesë arbitrash dhe ky është zgjedh nga FIBA për çka ky është sukses tani ecimi çik me shimën se kupa e erë egzof si ka mundësi shim do të thënë të kesh një shembull të tillë dhe pastaj të thuash ka shumë probleme arbitrimi pse shkon kështu ekstremisht ne kemi 3 arbitra në lojë 3 arbitra gjithsej po 3 në lojë në lojë janë 3 arbitra dhe të 3 marrin vendime e ke parasysh tash kur je është ai problem që kur jemi me lumin, bësh edhe lum vetë, më kupton? Ju keni sa vite bo procesi që flisni me Moviolën, keni ndru arbitra, keni ndru ato që i boshin Moviolën, por që është normale të kemi niveli që ne kemi, si për sportin, normale që edhe arbitrimi është akoma më keq. Po që du të themi gjë që sportistat shqiptar janë nivel më të lartë se trajnerat, se kushtet që i ofrojnë federat, apo ekipet, apo se edhe se arbitrat. Por që, këtu jemi, që s'kemi që të bëjmë, këto janë kushtet tona. Shima, esim në futpa ke kjo situata, ke kupa njerë dhe ke si ka qenë kjo e curia e si vjetë? Sezon, kjo ka qenë një nga sezonet më të gjatë, në fakt. 60 ndeshje, mëre, e? Nëmbi 60 ndeshje, nëmbi supe, jo të gjithë letarët, po... Ja, këtu presidenti duke dhe në kupën këtë. Po? Ka pas, kemi pas shumë sfidat vështira, sepse vitit 2 që marim pjesë në Balkan League, edhe arritëm një sukses që ishe objektivi jonë kryesor që të kualifikonim për roundin tjetër Balkan League dhe arritëm, por që ndikoj shumë, dhe më thënë, të pjesa e fundit kampionatit, sepse mbas 60 ndeshjes, ekipit të utës mos arroj kishte vetëm 25 ndeshje, 28 ndeshje gjisej, edhe kështu që kjo ndikoj që të shkonte edhe kjo finale me 5 ndeshje, pavarësisht do të ju analizës tash arbitrimi e të gjitha. Por që në fund fare ne arritëm të mbronim titullin kampiona dhe kështu që ky është sukses i veçantë sepse është titulli 20 i klubit Tirana. Tani disa më ekipe. Tirana kur që fitu për të fundit? Vjet. Ka vjet ka qenë, po vjet, po. Vjet kemi qenë këtu. Kur ka ra Tirana në kategori 2, un kam qenë kampion me Tiranën në basketbol. Këtë vit jam kampion prapë për Vllaznia. Po mire, Tiranës është superior, Tiranës është superior. Nuk është futbolli, vjet kemi qenë finale me Vllaznin, finale të kupës, finale me Vllaznin këtë vit. Po Tirana ka fituar 24 herë kampionatin. Mirë, Partizan, te neve është Partizani në basketbol, 32-33. Ka dhe një fakt interesant që diskutu me Shimon. Titullin se i morët në qafë të ekipet e rëndësishme. Vjetë kanë qenë finale me Vllaznin, si vjetë Vllaznia basketbol është në play-out, a? Po, është nesë, ka arritur të mbjetoj, dhe më thëmë, por që... Dhe me ato shifra që të regoj Fatlumi për futbolin, duke që futboli ka marrë dhe pjesë në basketbolin. Ka rënuar dhe i sport tjetë. A ti temi që kështë vetë shmejt letarë, trajnerin dhe kush është drejtuesi klubit? Tani, klubin njërë, kush e ka tani në...
Klubi është shumë sportë, se ka... Jo, po është bashkia. Po, bashkia, kemi një shef klubi madhin Piro Kolega, do më thënë. Po? Angelo Kolega, që është djali vetë është drejtori klubi që merët me gjdo gjëtë tonën, do më thënë. Pesë janë kryesorët, i përmëndim që i kemërë. Shima. A, lëtarët? Lëtarët. E, ba, ta e që vetën, se se... A, më mirë, ishe vetën. Êshtë gjithë ekipi, nuk mundë... Shima, Karaj, gjithë dy dyët vetë, Agoli. Vogli, Vogli. Shoku, gësim si në hafit. Vogli, jo, Redi Vogli, ka jemi në Redit, por... Po, pëse është miku jëtë? Jo, është miku jëmë, në më thonë, se është shok me shok të mi, po, dëshme të thonë Shima së të dhe, më thonë që ishte zbulimi i neshjes 5, sepse u fut në formacion. Po, kjo ndikoj, është vërtet. Ndikoj Shima, po, kjo është vërtet. Suinim sumë Amerikanë, po, kjo është vërtet. Pas ka Amerikanë dhe mërë në Shqipëris. Në këto ndeshje duen ato që e ndihme shumë fanelë. Po, 5 e këshim gjithë shqiptare, 5 e këshim, 5 e kërësore e këshim gjithë shqiptare. Jo, jo, janë 2 Amerikanë. Unë me Isen Argollin edhe ndeshjën e fundit ishe Redi, do më thënë, Bogdi. Bogdi, për kjo është 5-ja, 5-ja. Por që është meritet gjithë, sepse thash, bim nga i kampionati gjatë dhe... Viti tjetër kemi Balkan League, kemi Europa League, kemi kështë gjërë që... Akoma janë duke u shqyrtuar, do më thënë këto gjona, tashi sa kanë mbaru, por që me sa diu nga informacionet brëndshme, Balkan Liga në ka që një e-mail për presmarin për vitin tjetër, por që se, sincerisht ne kemi pak probleme, sepse nuk kemi asë gjë për sigurt për vitin tjetër, nuk kemi si futboli, që që duhet presim edhe një 2-3 mujë tjerë që të mendoj pëse... O su shqetsoni me rënë tjerë me ato e keni të sigur gjën. Një gjithë e shatëtoja, por problemi është kytë që Juve shkoni në kampion në Champions League, në këtu Europa League, po ato Kosovarët, pëse më mirë ato? E Sigali, e ekip folara, aty s'ka shaka. Ja, unë kam lutë për Sigali në FIBA Euro Cup, është ekip dhe më thënë që i ka dhënë tonin basketbolit shqiptar në po ta quaj, pavarësisht se merr pjesë në kampionatin kosovar. Kanë ekip shumë të fortë, kanë ekip shumë. Kanë ekip shumë të fortë, por që probleme ato edhe këtë vit kanë pas probleme. Edhe aty i ka rrafë buxheti pak tash, sepse me borxhe edhe ato, por që ka qenë gjithë këto vite, domethënë, është ekipi i parë, ekipi i parë që ka fituar për basketin me Kosovën basketbol, s'do i biten syja së tyre që thoshin pse u bashkuan. Ajo është, ajo do ishte super fare sepse po pra, ashtu është konkurenca. Jan, jo, atje kanë, atje bëjnë më ndryshe sportin e basketbollit. Janë kushtet, janë niveli, janë. Jonida po mlin them tani që pse lej futbollistët mirë e ke? Pse stjef një basketbollist? Çte çunësh janë? Intelektual me shkollë të lartë, në kështu. Shimon e kemi kështu, sa është bërë me fëmijë, po themi kështu për disi. Se de, se de. Se, se ka menduar ndonjëherë plus një. Do vi rada. Po ty e di çam, po ty ka një kërkesë të fortë nga publiku, nga Facebooku thon. Po atë Malmetën do e këndoj. Po po, më thënë se thënë një gjë tjetër për Malmetën aman. Dhe gjithë një këtë. Do në angatëroj Manushi sot. Më falë, Jonida, po qa e rrete sociale me një histori të ndenë private. Haja. Ja ku e ke kamerën për gënjështro ose thuj. Janë të vërteta zërat që... Që Ronaldino më ka marrë në telefon, më merë shpesh do në nazëme. Ronaldo si ka një një ta. Që më kam gjerur të Nesta e Lazios. Imagino se sa... Që Marcela duke si kur tani... Nesta është bërë trajner tani, këshu që ti... Nesta është bërë trajner, imagino. I Perugjës, Nesta, i Nesta. Po, i Nesta, u bërë trajner Nesta. Alessandro Nesta, imagino sa mbrapa kam gjerur. Ka qenë Amerika, i ka qenë Amerika. Se këshu ti gjedhe më simpatikët, e ke zakon të keqët. Më simpatikët, është edhe suri ka pjesën e vetë. Edhe suri ka pjesën e vetë. Manusho, nuk më bëhen të ashti komente mbi portal. Të thonë qëfar të duan, ma? Mja, eja, kludhe, jertë, kludhe. Ajde këtë se të du shi të ardhë, ti që këtë, do të dashkën më shumë se gëzimin të. Ja, nuk e di, unë e tjesë do një këtë dashkën të. Tani, me që kërkuat ju, dashkën mi që të këngë tani. E kemi gjetur? Se ja, shumë jam të shumë të freskë, ta të gjitha këto. E jashtë da konshme. Se kemi arritë do t'i memorizohem. Ja, e questo enorme corpo che noi chiamiamo terra, ferito nei suoi organi dall'Asia all'Inghilterra, è galassia di persone disperse nello spazio, ma quello più importante è lo spazio di un abbraccio, di madre senza figli, di figli senza padri, di volti illuminati come muri senza quadri, minuti di silenzio spezzati da una voce. Non mi avete fatto niente. Non mi avete fatto niente. Dashur miq publicitet, jemi për një minutë. Shifni vetëm sinematin me allogjimin e tij. Kap regjia, të lutem. Kap regjia, rikthehemi. Po çan të gëzimi. Ç'ishte jo? Go, kthehemi shpejt, kthehemi shpejt. Klasik. Ezo.